Maturantë të dashur, me datë 18 maj, ju do ktheheni në bankët e shkollës që të bëni gjitha përgatitjet e nevojshme për provimin e maturës, në mënyrë që të kujdeseni për shëndetin tuaj, familjarëve tuaj, shokëve tuaj dhe mësuesve. Është rëndësishme që të ndiqni disa rregulla të thjeshta gjatë qëndrimit në shkollë. Rregulla e parë, para se të vini në shkollë, duhet ta vendosni maskën. Para shkollës do të rreshtoheni në distancë 1.5 deri 2 metra nga njëri tjetri, distancë që duhet të mirëmbahet gjatë gjithë qëndrimit tuaj në shkollë. Edhe ulja në klasët juaja është organizuar në një distancë të tillë mes njëri tjetrit. Nëse keni nevojë të përdorni dezinfektues gjatë qëndrimit në shkollë, keni në bankat e shkollës nga një dezinfektues që mund të përdoret gjatë ditës. Nëse për çfarë do arsye harroni rregullat kryesore të qëndrimit në shkollë, mos u shqetësoni. Në hyrje të secilës shkollë dhe në korridoret e secilit kat kemi vendosur një poster me ilustrime të thjeshta të rregullave kryesore që duhet t'i ndiqni gjatë qëndrimit në shkollë. Rregulli kryesor për parandalimin e përhapjes së viruseve është larja e shpesht e duarve. Para tualeteve të shkollës janë vendosur postera me hapat që duhet të ndiqen për një larje të thellë dhe të mirë të duarve.